Lloji i dytë. Frenat që e ndalojnë rënjen në dyshime. Ekziston një grup prej frenave që e ndalojnë njeriun të mos bjerë në dyshime shkatëruese. Ndër ato, më të njohurit janë mposhtja e pasionit dhe largimi i mendimeve. Njeriu patjetër duhet të dijë si ta mposht pasionin e tij, duke filluar nga shërimi i mendimeve. Kur i vjen mendimi për të bërë mëkat ose sherr, ai duhet ta largoj, sepse zanafila ose piknisja e veprimeve vjen nga mendimi. Shumë zemra i kanë hapur dhe pushtuar ushtarët e shejtanëve, duke i mbushur ato me vezvese që thirrin për në haram. Gjerir ibn Ubejde thot, ju ankova el ala ibn Ziyadit për problemin që i kisha me vezvese dhe më tha, shembulli i tyre është si shembulli i shtëpis që në të fuzet vjedhësi. Nëse gjenë gjë, e merë, e nëse nuk gjenë gjë, del prej aty dhe ikën. Vezveset e shejtanit i fshin veç përmendja e Allahut dhe kërkimi mbrojtje prej Allahut nga to. Allahu thot, ata që i friksohen Allahut kur u vjen ndonjë mendim i lig nga djalli, i kujtojnë urdhrat e tij, e atëherë e shojnë rrugën e drejt. Mujahidi, një nga komentuesit e Kur'anit, për fjalën e Allahut, nga sherri i djallit cytës që fshihet pasi cyt, thot, ai është i shtrirë në zemër, e kur njeri ju e përmend Allahun, ai fshihet dhe mblidhet, e kur është i pakujdesshëm, ai shtrihet në zemër. Mos thellimi dhe ndërprerja e mendimeve. Ardhja e mendimit nuk dëmton. Ajo që dëmton është thirrja e tij dhe përshpëritja në vete. Mendimi është si kalimtari në rrugë. Nëse nuk e thret dhe e le të kaloj, ai kalon dhe ikën prej teje, e nëse thret, të ma gjeps me fjalët, intrigat dhe mashtrimet e tij. Erdhi një njeri të i dërguari Allahut, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin për të, dhe i tha, nga njëherë më vinë mendime në lidhje me Allahun, sa që në ato moment, qielli të bjerë mbi mua është më i dashur se të flas me to. Pejgamberi, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin për të, i tha, ky është imani i sinqertë. Pejgamberi, lavdrimi dhe paqja Allahut qofshin për të, ka thënë, dikujt prej jush i vjen shejtani dhe i thot, kush e ka krijuar këtë? Kush e ka krijuar atë? E kështu me radhë, derisa pyet, kush e ka krijuar Zotin tënd? Kur të vijë ai deri te kjo pyetje, njeriu le të kërkojë mbrojtje nga Allahu dhe le ta ndërpresë. Ibn el-Kajim, Allahu e mëshiroft, thot, shpirtin që e krijoi Allahu i ngjason mokrës së mullirit të rumbullakët që nuk pushon dhe nuk ndalet asnjëherë. Nëse në të vendosët kokra, drithi, i bluan. Nëse në të vendosët dhej ose guralec, i bluan. Mendimet që i vinë dhe i silën njeriut në mendje dhe shpirt janë sigur kokra që vendosën në mokrën e mullirit. Ka njerës që kur mokra e ti e bluan drithin, del miel, përfitojnë ai vetë dhe përfitojnë të tjerët, o shumica e bluajnë rër, guralec, kasht dhe të ngjajshme me to. E kur vjen koha e brumit dhe bukës, atëheri qartësohet realiteti bluarjes së ti. Kur e largon mendimin që vjen, prej teje largohet edhe ajo që kishte për të të ardhur pasaj, e nëse e pranon,
atëherë ajo bëhet ide që sillet në përmend. Ajo që dihet është se përmirësimi i mendimit është më i lehtë se përmirësimi i idesë. Përmirësimi i idesë është më i lehtë se përmirësimi i dëshirës. Përmirësimi i dëshirës është më i lehtë se korrigjimi i prishjes së veprës. Korrigjimi i prishjes së veprës është më i lehtë se ndalimi i veprës nëse bëhet zakon. Kush ka mendime të fliqura dhe ide të liga, edhe çështjet e tjera të tij do të jenë të tilla. Ky kujdes prej shejtanit që të mos arrijë në strofullin e mendimeve të tua, e të i prish ato aq shumë, sa që korrigjimi i tyre të jetë shumë i vështirë dhe ki kujdes që në ty të hedhë vezvese të ndryshme dhe ide të dëmshme. Në këtë rast, ti veti ke ndihmuar shejtanit kundër vetes, duke ja mundësuar që të marrë zemrën dhe ta ketë kontrollin mbi mendimet e tua. Shembulli yt me shejtanin është si shembulli i pronarit të mokrës, së mullirit, i cili në të mbluan vetëm drithëra të mira. E ati i shkon një njeri që me vete ka të ngarkuar dhe, pleh, qymyr dhe lum, dhe dëshiron që ato t'i bluaj të mulliri i ti. Nëse nuk pranon dhe nuk e lejon që t'i hedh ato të mulliri i ti, do të vazhdoj që të bluaj vetëm atë që është dobishme për të e. Nëse ja mundson që t'i hedh në mulli, i prish drithrat që gjende në mulli, dhe në fund mjeli del krejt i prishur.